Lideri suprem i Iranit Ayatollah Al-Khamenei ka hedhur poshtë ofertat që vijnë nga bisedimet në Vjenë për të shpëtuar me fuqitë botërore marrëveshjen bërthamore, duke theksuar se nuk ja vlen të rishihet. Komentet e Khamenei vijnë pasi Teherani tha se tani ishte gati të pasuronte uraniumin deri në 60%, përqindja më e lartë regjistruar deri më tani, por ende më e ulët se nivelet e shkallës së armëve prej 90%. Sekretari Amerikan i Shtetit Antony Blinken ka cilësuar provokues vendimin e Iranit për pasurimin e uraniumit deri në 60% pas tërtim. Ne marrim shumë seriozisht njoftimin e tij provokues të një synimi për të filluar pasurimin e uraniumit me 60% dhe duhet të jemi të bashkuar në refuzimin e këtij hapi. Më duhet t'ju them se ky vendim vënë në dyshim seriozitetin e Iranit në lidhje me bisedimet bërthamore, ashtu si nënvizon domosdoshmërinë e kthimit në përputhje të ndërsjell me planin e përbashkët gjithëpërfshirës të veprimit. Bisedimet e Vjenës ishin tashmë të përfshira nga diskutimet, kryesisht pas sulmit fundjavën e kaluar në objektin bërthamor të Natanz të Iranit, që dyshohet se është realizuar nga Izraeli. Delegatët do të rinisin sot diskutimet në Vjenë. Ata kanë për qëllim gjithë në një mënyrë që Shtetet e Bashkuara të Amerikës të rihyjnë në marrëveshjen e vitit 2015, të quajtur zyrtarisht Plani i Përbashkët Gjithëpërfshirës i Veprimit, i cili është një traktat që i premton Iranit lehtësim të sanksioneve dhe investime ndërkombëtare, në kombim që ky shtet të frenojë programin e tij bërthamor.